ndaj dhe një hadith, hadithin që e të regon Gjabri ibn Abdillah radhiallahu anhu, pra Gjabri të regon se Muhammedi sallallahu aleyhi wa ka shkuar dhe i ka bo vizit, se Gjabri ishte smur. Thot, u uh, smura vjen uh, profeti sallallahu aleyhi wa sallam bashk me Ebu Bekrin duke e ecur dhe hyn të kundë dhe të, të këshpia ime, por uh, mund thot më kishë rëndë fiktë Dhe më dhe në smundja isha aqe randë, sa që këti kështë randë fiktë. Muhammedi sallallahu alaihi, pra kështë humur ndjenjat, djenjat, profeti sallallahu alaihi vësallam kërkon uj aptesi, mori aptes, mori uj në aptesit, pastaj dhe jahodhi gjabirit radiallahu anë. Uji i aptesit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i bekuar i bereqetshëm. Domthonë të tillë ka bëu Allahu subhanahu wa taala se veprimi i pejgamberit thjesht një shkak. Pastaj unë thotë erdhën vetë. Kur erdham vete, shikoj Muhammedin sallallahu aleyhi wa sallam dhe i thajem, oj dërguar Allahut, që të bëjmë pasurin time, si të ndaj pasurin, profet, profetit nuk më këthe u thot asë një përgjigje, por zbritën ajetet që flasin për regullat e trashgjimis, për regullat e ndarjes e trashgjimis. Kjo hadith tregon domethën sjelljen e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, virtytin e lartë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, dhëmshurinë dhe mshirën që kishte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Vizitonte muslimanët, vizitonte të smurët, vizitonte shokët e tij sallallahu alaihi wasallam. Hadithe të cilat tregojnë se i dërguari Allahut Muhamedi sallallahu alaihi wasallam ka vizituar të smurët janë të shumta. E, ka vizituar Saad ibn Abi Waqqasin, Saad ibn Muadhin kur kanë qenë, domethënë kur janë smur, edhe të tjerë